Partia Demokratike ka kurajon për të ndarë nga e shkuara. Kështu e ka komentuar ambasada amerikane vendimin e krye demokratit Lulzim Basha për të përjashtuar nga grupi parlamentari PD-s ish kryeministrin Sali Berisha. Në një reagim në Twitter, ambasada shkruan se me këtë vendim të Bashës, PD tregoi se ka kurajon të ndahet nga e shkuara. Shuba azotohet se tani do të punoj më ngushtë se kur me Lulzim Bashën për të forcuar marrëdhëniet Shuba Shqipëri. Postimi i plotë i ambasadës amerikane. Vendimi i vështirë shpallur dje nga kryetari Lulzim Basha meriton respekt. Ky vendim demonstron se ashtu siç ndodhi 30 vjet më parë dhe në momente të tjera kritike në historinë e Shqipërisë, Partia Demokratike ka kurajon për të ndarë nga e shkuara me qëllim që të ndërtojë të ardhmen, për të ndihmuar që ta udhëheqë Shqipërinë përpara. Shtetet e Bashkuara kanë pasur një marrëdhënie të veçantë me Partinë Demokratike që nga themelimi i saj dhe presi me kënaqësi të punojë më ngushtë se kur me kryetarin Basha dhe Partinë Demokratike për të forcuar marrëdhëniet SBA Shqipëri. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.